Horoskopi ditor 21.ndor 2023 Dashi Sot gjera do të ejtë si ngëtë mirë dhe në aspektin profesional do të mërë një aprovimin për të filluar një projekt shumë të rëndësishëm. Nëse keni një lidi do të mërë një ftesa shumë interesante nga partneri dhe në mbrëmi do të kaloni momente shumë të bukura. Me krautetër një dark do të jetë me shumë rëndësi në aspektin profesional por dhe personal. Demi Për ju të dashur dhe më thuet se kjo e sot me do tjetë plotësisht ndryshë nga ju që keni kaluar më parë, edhe se nuk do të kërkoni asë një ndryshim dhe nuk do të shmang një do të mardhje në një vendimit e për të madhë, dhe krau tjetër nësë jeni në një lidhje dashuroj një partnerin të uaj. Binyakët, sot do të keni një ide shumë të mire e cila nuk do të ardi që tjetë në zbatim si do mos në botën të ndë profesionale. Nëse keni një lidhje do të sugjero që të keni sa më shumë që mundeni, ko për të kaluar me partnerin të aj. Gafordja Ka rezik që gjatë ditës së sot me dhe gjatë mbrëmjës do të përbalin e me disa gjëra të papriturat të cilat do t'ju stresojnë sresojnë pa fund. As nuk do të esa shu sikur se ju keni dashur, nëse jeni në një lidhje dhe keni planifikuar gjithë gjë, ka mundësi të rëzohet diçka. Luani, sot do të jeni shumë hezitues dhe nuk do të hitni do të hapat që ju kishet menduar. Do ju mungu i shumë siguria në vetë vete, nga krau tjetër nëse jeni në një lidhje mundoheni që ta shmangni, por konfliktet do të jenë në momentin e duorë. Mirë gjëresha, miqësia që vlerë shumë e të shmuar dhe ditën e sot me ka për të forcuar akoma dhe më shumë, du të kalon një kohë shumë të mirë dhe të cilësore pra në mishve më të mirë, dhe se jeni në një lidhje du të kini fatin e madhë që partnerit jeti kuptueshëm dhe solar. Peshorja Ka mundësi që ditën e sotme të keni disa konflikte të vogla me disa persona të cilat kanë të bëjnë me çështje interesi. Megjithatë ndryshe nga sa do mund të jetë mundur, ju do ju duket në fillim sikur çdo gjë do të bëhet me magji. Bëjeni sy të katër dhe keni besim tek vetja juaj dhe mos keni besim te askush tjetër. Akrepi, hëna do t'ju japë shumë favorizim dhe do të keni një besim shumë të madh vetvetes ditën e sotme, por nga ana tjetër do të keni shumë ide të mira dhe kreative të cilat do të merrni gjithmonë vendime të duhura. Nëse jeni në një lidhje ka mundësi që sot të diskutoni me partnerin për avantazhet. Shigjetari, dielli do të jetë shumë i matur gjatë kësaj dite dhe gjithashtu ju do të jeni mjaft reflektues. Nuk do të jeni hapa pa qenë shumë të sigurt në lidhje me veprimet tuaja dhe me rezultatet. Nëse keni një lidhje, flisni sa më qartë me partnerin dhe pyetini për disa çështje të cilat ju në vërtet nuk jeni të qartë. Britsi api, Sot do të jeni luftarak dhe do të përballeni me çdo që do t'ju dalë përpara. Në fakt ashtu siç do të veproni, keni patur dhe probleme, por në fakt ju duhet të jeni shumë të qetë me veprimtarinë tuaj sociale. Nëse keni lidhje me një gabim, nuk duhet që të hardhoni se si ishin pasojat e atij gabimi. Ujori, sot do të urdheni diçka apo dhe dikë që do t'ju drejtoj dhe do t'ju bëj se mund të keni lidhje me veprimtarit që a i dëshiron. Kjo do të thotë dhe me i do të ishte që nëse do t'i shpejni hapur këti personi, atëherë ju do të jeni shumë të orientuar së bashku me të dhe të koordinuar për një sukses të përbashkët. Ju bëjqarët nuk do të mendoni se është moment i dur për të ndryshuar statusin kështu që qëndroni në qëtësi. Peshqit, mundoni që ti kontroloni emocionet tuaja e gjithë ditës e sotme, sepse bëjt fjalë për një mënyrë e cilë nuk do të lindi as pak një problem shumë e matë, por për kundra zi mund jetë një problem i vogël me perspektivë shumë të madhe për më vonë. Jo që dhe do të shkoj në mënyrë më të mirë të mundshme. Si pas horoskopit, thuhet se si ju beqarë do të keni një bot shumë të disponushme për takimet e reja dhe do doni që të ndryshoni statusën.